Ke për të mprun 2 milion prezervative se do t'ju shi motat kosovarëve se në të më shoh mu. Bje prezervativa se mos le sperme në mi. Bjeri. Jo, ma provokoni jo. Qyre more ky ashka sa, ashka sha Kosovën. Kush i ta ngrënë gojë? Ashka sha Kosovën ky. Motër shima, rracë moti, racista, njerëz degjeneru. As një botë si do. Ai tjetri thotë vdek shumë buk. I Kosovës, a është i Kosovës, ta dhi bukën, ta shi familjen, ta shi mot. E do, shajnë 10 kosovarë edhe vend si dalën një, ti thot atine pse e shani, deli thot qa ki me Kosovën, po ta shi Kosovën, bëjë thonë, se të më shani 20 kosovarë në anën. Qa keni mërë 100 herë, qa keni mërë?